Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Në një video tjetër për kujdesin e luleve, si t'i krasitim lulet që ato t'na bëhen më të bukura. Këtu është kjo lulë sakëzi, ne e quajmë kështu, që viret të poshtë dhe sigurisht për t'a parë se si lulëzon dhe si duket më vonë, do t'ju shkruaj se cilën video mund t'a shikoni për të parë se si qelë kjo lule apo si lulëzon. Unë tani filloj me krasitjen, por për të filluar krasitjen ose shkurtimin e lules, gjithmona duhet një palë gërshër, me antët cileve më letë do të kemi këtë proces të shkurtimit, shartimit të luleve. Pse duhet të shartojmë lulet? Apo valë, pse duhet të shartojmë kur këto po duken kështu të gjelbërta dhe janë kaq të rritura? Sepse këto degët janë të vjetit dhe janë të vjetra. Në qofë se ne do t'i lëmë kështu, atëherë lulja, për pos që do të jetë e vjetruar, ajo kur do të lulëzoj lulet, do t'i ketë shumë të vogla, dhe gjithashtu nuk do t'a ketë bukurin apo pamjen si që mund t'a ketë kur ne e krasitem. Unë po e vazhdoj krasitjen me këtë lulen këto, e njohur si lule mullaga apo lule sardone, degët e luleve do t'i lonë në lartësi 2 cm. Kështu kur e krasitim, lulja do të filloj dhe të mbushet me degë të reja. Pastaj kur do të lulzon, ajo do të lulzoj shumë. Pra lule që do t'i qelë, lulja në këtë rast do të kenë formën e plotë. Jo lule të vogla, por lule të mëdha dhe të plotë. Se si qelin këto lule dhe si rriten dhe sa rriten, unë më vonë do t'ju përshkruaj edhe videon ku mund t'i shikoni se si kam pasur vjet këto lule, të cilat në të njëjtën mënyrë kam vepruar. Lulja e sardonit është lule që rritet shumë e madhe, prandaj kur rritet shumë e madhe nuk e ka atë bukurinë sikur kur rritet ashtu e vogël dhe bëhet në formë të rrumbullakët. Unë do vazhdoj edhe me këtë vazon tjetër të bëjmë krasitjen e kësaj lule. Për pos krasitjes, do vazhdojmë edhe me procedurën tjetër, që është shumë e rëndësishme për lulet, që t'ju rriten dhe t'ju zhvillohen, mos t'ju zverdhen, sepse shpesh ndodh që lulet t'ju zverdhen, dhe kjo mund t'jetë arsye për shkak të mungesës së ajrit. Prandaj lulet, pastaj, pasi t'i krasetni, duhet t'i punoni kështu, që të marrin oksigjenin dhe lulet të rriten. Pastaj, pasi t'i punoni kështu lulet, jo vetëm një herë, por këto lule duhet punohen shpesh, kështu, duke u rritur, duke i punuar kështu. Gjithashtu luleve mund t'i shtoni edhe ple ose do t'a blini ose do t'a përgatitni vetë. Mund t'i shtoni ujin e lëvorëve të bananës dhe lëvozhgat e vezë, se si mundeni me i ashtu, mund të shikoni videon time në YouTube, këshilla se si t'i rrisim lulet e balkonit, lulet e vazove, dhe si t'i bëni të lulëzojnë më shumë. Lulet në fillim duke shenë kështu dhe të krasitur apo duke në kështu. Nëse dëshironi të dini se si rriten pas krasitjes, shikone pra video në time në YouTube, video në keni poshtë në description ose në përshkrim, mos haroni të bëni subscribe dhe të klikoni në zile që të gjitha njoftimet ju vinë me kohë. Kjo ishte gjitha, mirë mbejtëshim!